Në mbledhjen e sotme, miratuam një ndryshim në vendimin e Këshillit Ministrave, i cili përcakton notën mesatare për maturantët që duan të vazhdojnë studimet e larta në universitete. Konkretisht, të gjithë e dim që me reformën e vitit 2017, reformën e mësuesis, sot, të gjithë maturantët që duan të vazhdojnë për mësuesi, duhet të kenë minimumin e mesatares 7.5. Por, ndërko, shqetësimet që kemi patur nga universitetet, lidhen me faktin që në këto programe, jo të gjithë maturantët që regjistrohen, duan të bëhen mësues. Pra, jemi të gjithë dakord që mësuesit duhet jenë më të mirët dhe kemi një dakordsi edhe me universitetet që kriteri për ata që duan të bëhen mësues duhet jetë 7.5, por në këto programe mund të hyjnë edhe ata maturantë që duan të vazhdojnë një profesion tjetër. Pra, për ta konkretizuar me një shembull, jo të gjithë ata që vazhdojnë për gjuhë të huaj, anglisht apo frëngjisht apo një gjuhë tjetër, duan të bëhen mësues në fund, për të vazhduar masterin për mësuesi. Mund të ketë nga ata që duan të vazhdojnë për gjuhë të huaj, por të bëhen përkthyes apo të punojnë në një institucion tjetër. E njëjta gjë dhe me programet për gjuhëletërsi. Jo të gjithë ata që shkojnë për gjuhëletërsi duan të bëhen mësues. Ka nga ata që janë të apasionuar pas letërsis dhe duan të punojnë në një shtëpi botues apo të shkruajnë apo diçka tjetër. Prandaj, me vendimin e sotëm, ne i japim mundësin edhe maturantëve që mbarojnë studimet me mesatare minimumi 6.5 të hynë në këto programe të ciklit parë, por ata do të kenë një kod të veçantë në numrin e matrikulimit që më pas të mos vazhdojnë për mësuesi, po të vazhdojnë në programet e tjera të ciklit të dytë master për profesionet të tjera. Është një ndryshim të cilin ne e kemi dakordsuar edhe me vetë universitetet dhe presim që në vitin e ardhshëm akademik, numri i studentve që regjistrohen në këto programe të jetë më i lartë, sepse në këto vite ka qenë shqetësim nga universitetet që numri i regjistrimeve ka qenë shumë i ulët pikërisht për shkak të këtij kufizimit të mesatares. Por ndërkohë dua ta theksoj edhe një herë që për sa i takon mësuesve, ne përsëri jemi shumë rigoroz dhe kërkojmë që mësues të bëhen më të mirët. Pra, mësuesit do të vazhdojnë që të jenë maturantët me mesatare minimumi 7.5. Ndërkohë që në këto programe ne do t'i hapim edhe për të tjerët që duan të marrin profesione të tjera, por të studiojnë për gjuhë tuaj apo për biokimi apo për matematik fizik e kështu me radhë. Ndërkohë ne jemi duke konkluduar një paketë për të mbështetur programet e mësuesisë, si programe prioritare, edhe me reduktim tarifash, edhe me përjashtim nga tarifat apo mbështetje studentore. Javën e ardhshme besoj do ta kemi gati dhe do ta prezantojmë si një paketë të plot për të nxitur sa më shumë të rinjë të reja që të vazhdojnë të studiojnë për mësuesi, po dhe për programe të tjera që janë prioritare për zhvillimin e vendit. Faleminderit. Zonja Ministra, a vjen ky vendim për shkak se sistemi është në krizë për mësues të rinj dhe nëse edhe ky plan nuk funksionon, nuk ka një shprehje të interesit, ka një plan B qeveria? Faleminderit. Sistemi nuk është në krizë për mësues, se po të shikoni renditjet e portalit mësues për Shqipërinë, aty ka shumë kandidat që presin radhën, por kjo vjen për shkak se vitet e fundit, si që thasht, universitetet janë të shqetsuara, sepse në këto programe ka shumë pak regjistrime, sepse është pikërisht kriteri i notës mesatare. Por, përsa kohë, ne kriterin e notës mesatare e kemi vetëm për ata që duan të bëhen mësues, atyre ne nuk kemi pse të penalizojmë edhe maturantë të tjerë që vërtet nuk e kanë mesatarën 7.5, por ata nuk duan të bëhen mësues, ata duan të zgjedhin një profesion tjetër që mund ta marrin vetëm nëse hyjnë në këto programe. Pra sot një përkthyes duhet të vazhdoj për gjuhë angleze apo franceze për gjuhë tuaj. Dhe ndërkohë kriteri me vendimin e Këshillit Ministrave që është në fuqi është 7.5. Ndërkohë që sot me ndryshimin që ne bëm, edhe një maturant që mbaron shkollën e mesme me mesatare 6.5 mund të hyjë në këto programe, por jo të vazhdoj më pas master për mësuesi. Ai do të ketë mundësi të vazhdoj programe të tjera masteri, po jo të mësuesi. Sepse për mësuesin, unë dua ta theksoj që të mos ketë keq kuptime, ne vazhdojmë të jemi kërkues, duam më të mirët. Kështu që 7.5 do të jetë përsëri një kriter për mësuesit. Faleminderit. Përshëndetje të gjithë.